Shqiptarë në botë, jetë transmitim në televizionin e Kosovës, rrë televizionin e Kosovës e të përdyjë dhe më radhë dhe shtonë shtetës medialik të evenimenti. Sigurisht, unë dalë nga prapaskena dhe emocionet prapaskena janë shumëta, sepse veçnimet që do të dhërohen në këtë eveniment janë të shumëta, por besoj që me të artëpitet juaja, vajzat, garuës e sonde, do të jetë i kalojnë këto emocione dhe do të arrinë të kenë një natë në rekullush me sonde. Është viti i dytë që organizohet Miss Shqiptarja në botë, një organizim i Gecian Fashion Group. Ideja dhe qëllimi i këtij evenimenti është të mbledhë vajzat shqiptare nga shumë vende të botës dhe të kurorizojmë atë që është ikonë e bukurisë shqiptare në botë. Pa fillu akoma, kisha dashur të falenderoj gjithë ata që kontribuan në këtë eveniment, që kjo natë sonte të shkojë sa më mirë dhe gjithë të bashku kalojmë sa më mirë që është mundur. Unë do të ftoja vajzat të skejnë pa unë kërko, sepse për tojë i mbjetë sonde dhe pastaj dhe të bëjmë dhe prezentimin e jurisë që janë këto me njerë. Falendej shumë që kina atë njerë dhe shkësojnë ka vëjmë mbjetë sonde. Frontina Gashi. Vajza që tani është në skenë është vajza me numrin 3, Klea Tota. Vajza me numrin 4 është Melisa Zhuta. Vajza që shohim tani në skenë me numrin 5 është Aurora Hasani. Vajza me numrin 6, Viviona Piqako. Shadash të shëqëron në duar tërgjitit juaja sepse vajza të kanë emocione. Vajza me numrin 7, është Gjesa Lika. Numri 8, që është tani në skenë, është vajza Ina Cahani. Vajza me numrin 9 është Sabrina Hyseni. Vajza me numrin 10 e cila vjen nga Suedia është Melinda Bajrami. Vajza me numrin 11 është Argenita Avdiu. Vajza me numrin 12 është Labia Hajdari. Vajza me numrin 13 Albiona Tashovi. Vajza me numrin
Vajza që përshojmë tani në skenë, vjen nga Maqedonia, Berna Kalisi. E 14 me radhë, e 15 me radhë, Shqendresa Mirena. Vajza 16 që shohim në skenë është Aldrina Kicina. Dhe vajza e fundit në këtë garë për sonte është Artemisa Kola. Vazhdim do të prezentoj Rin, e cila përbëhet nga ekspert botës modës dhe të artit dhe nga politikan, si gjithmonë na duhet të jeni Rin. Do filloja me radhë nga deputeti i parlamentit Kosovës, mund të ta quaj edhe zëri popullit në Kosovë, ndoshta pak Milen Kondrejt. Milen Zeka, një qytet dhe përkrasi vazhdushëm i organizimeve tona. Kësaj radhja ka marrë unë e punën, sepse në edicionin e parë Milanini ka prezentu, po ta shtaj në bëhë deputet dhe nuk më shkam. Është Miss Mbretresha Shqiptare, jenë nga Tirana, pikrish të ku dhe po zhvillohet kërvenimet. Rendona Zeneli, njemi keshë, Jona ka qenë modele, ka 13 vite që ka sfilu për ne, ta shë është banan, po vazhdo në jetë një modele dhe një super femë. Një bashkëkontor i afërti, Miss Shqiptare janë bodhë dhe jedinimenteve dhe Getës janë Fashion Group, nga Ada Diamonds, Dul Alimi, të ta falendrojemi dhe dorë të vitit juj për kontributin që ka dhenë dhe këto dhe në Zvicër, kërë mbajtë gjusë në finalja parë e Miss Shqiptare janë bodhë. Nga Ada Diamonds pashtu kemi një mikë të agencionit tonë Dragani, cilin e ndërën sot me pismarën e ti në jurinë tonë. Do kalim kraun tjetër kjurisë, dyjërit janë njëri profesionale, për kemi nda për shkak të mundësis mjëllon ju me pa ma mirë dhe spektaklin. Do fillojnë nga Ana Djat, është fotografi ma mirë. Për mu është fotografi ma mirë, sepse kemi vite që bashkonoj me Adnis Edmanin, një mjeshtë e fotografisë dhe modele tona kanë në derin që për vite me radhë, mbi 7 vite me radhë fotografohen nga syri i fotografit Adnis Edmanin. Një fa në derin shumë për kontributin e vazhdushëm që ke dhenë në evenimente tonë. Vazhdoj me modelin më mirë shqiptare dhe modela më mirë në Balkanet zgjedhur vitin e kaluar, Kosovora Alimi, modele cila jeton në Suedi, por që është pjesë e agencioni tonë të modës Getësian Fashion Group. Falenderoj shumë që ka ardhë sonte dhe shpresojmë që të vazhdojmë bashkëpunimin edhe për vite të tjera. Sfilatat e tona të para që kemi organizu, ndoshta ka rreth 14 vite, ka qenë edhe Gjuljeta Kuqi prezent, tash atër ka qenë Gjergjaliu, tash është Kuqi, është një mikesh e mirë jona, ndër mikesh e të mirë që ka agencioni jonë dhe falenderoj shumë që sonë të është tukë. Tri vajzat që i kemi një rritë për shkeqenjë. Ju të qunat pak. Kemi dhe një mosafir shumë special që ka ardhë sonte. Ajde nga Amerika, është frizeri me mirë shqiptarë në botë, është frizeri modelën më të mirë është potrore, që ose putin në Instagramin e ti, apo në Facebookun e ti, vedhe mi afton të shkruani. Jeton më daliu dhe ju delë parokjeri shqiptar Garoveci, por që dhe pronë dhe jeton në Las Vegas. Tashme ka hapë dhe agjensinë e ti në Amerikë, aje është të sonte që të përzgjedh një modele për të vazhdu më tutje në Amerikë në agjensinë të ndoja atje. Këmë të ndërë që pjarë. Kam ndru
5 aeroporte për marrë të sonde këto. Falënderit shumë. Një mik dhe një bashkëpunëtor i afërt i jonit tjetër është edhe producenti Elton Halla, që është njëri i sonde, është producenti Miss Elbasanit, një organizator shumë i mirë. Unë kam pas fatin të jem president i jurisë në evenimentet e Eltonit dhe vajza që ne kemi zgjedhur atje, i kemi suportu me mundësinë tona dhe ato kanë ndërtu shumë mirë në për jo vetëm Shqipëri dhe Kosovë, por edhe jashtë. Dhe tëmë shpresojmë që dhe për vite tjera, Miss Elbasanit nga si e vajza bukra në edicionin tonë. Edhe i fundit për nga lista për jo, normal për garancia, është edhe presidenti StarTex nga Gostivari Agron Beta, i cili është bashkëpunëtor dhe sponsor, njëri dhe sponsor dhe këtij evenimenti. Kam ndërruar shumë që është me neve sonte. Pa zgjat shumë, unë do të vazhdoja me një koreografi, një pikë vallëzimi, cilën e ka përgatitur pikërisht producenti Elton Halla me Art Revolution Dance. Ata vinë nga Elbasani për ta ndezur sonte këtë skenë dhe për të dhënë më shumë magjik kësaj note sonte. Faleminderit shumë Elton, presim të ardhmë video.
kanë drejtshon kartë rrëshën dhe nga Elbasani. Vajzat janë gati për sklatën e tërë të dytë, emocionet vazhdojnë dhe shtohen. Kësaj radhe, vajzat prezentohen në koleksionin e Flora Getsi Fashion Designer, e cila ka punuar enkas për këtë finale, këto veshë që do të dyshitin tani në skejtë. Kjo sklatë do tjetë pak më ndryshë, nuk do të shkojmë me DJ, nuk do të shkojmë me muzikë të ujë, por do të bëjmë me veshje me muzikë tradicionale shqiptare. Është falenderojmë shumë dhe stafin nga Mitrovica, cilë kanë ardhur enkas nga Mitrovica sonte, për të bërë këtë performancë me tupanët dhe daullet e tyre. Falenderojmë shumë që jeni sonte. Presim vajzat në skenë në sfidatën e tyre të dytë. Presim gardumit të juaja, sepse sonte do tjetë një qmime veçanë që është misë publiku dhe këqmin përcaktohet pikrish nga publiku që është në salë dhe presim që gardumit të juaja tjetë vendetare për qmime në misë publikut. Ftojmë vajzat në skenë. Sa vajzët vazhdojnë që ndrojnë skenë, për t'i dhenë më shumë kohë dhe jurisë që t'i dresoj kësaj radhe në qëtësi, por unë do t'falindrojnë me radhë sponsorët si t'kanë bërtë mundur dhe organizimin e këti evenimenti sonde. Sponsor mediali, këti evenimenti është Radio Televizioni Kosovës, sponsor tjetër këti evenimenti është Hotel Tirana International, hoteli ku dhe po mbahet kjo spektakl sonde, një falindrojnë shumë special për pronarin e këti hoteli zotin Ram Geci, kësha dash me duratukite t'i uaj edhe pse shumica për jush i shok me telefona ndorë për ta dhe në kamë pak dhe atër vidje, pandeshën, dhe për stafin dhe këllushën për ti hoteli ku ne jemi, për pritjet që ka për vajzave për disanet me radhë, nuk janë kërsy për asin gjë dhe kanë qenë dispozicionin tonë. Kolegje me i madhë, pandeshën. Kolegje me i madhë i studimeve në rajon A dhe për bursat e shumëta që ka dhenë për vajzat që do të fitojnë ndo njën nga qimit e shumëta sonde. Janë mbi 15.000 euro bursa që ndahen sonde në këtë eveniment për të studiuar këto bukuroshe dhe për të vazhduar shkollën e shumë drejtime që Universiteti AB në Prishtinë, në Prizren, në Gjakovë dhe në Gjilan ofron për studentët e tyre. StarTex në Gostivar për të gjithë dizajnerat apo shtëpitë e modës që duan të kenë modelet e fundit të materialeve për fustanet e tyre, atëherë i ftojmë të vizitojnë këtë shtëpit modës me materialet më trendi që janë në për momentin në Gostivar në StarTex. Shtëpia modës Arieta nga Prizreni që ofron veshje tradicionale dhe punuara me mjeshtri nga duar të arta të punëtorëve të shumta të kësaj shtëpie të madhe të modës,
Arjeta, emri si bukur dhe suksesit. Falënderit shumë edhe pronarëve të shtëpisë Mollës Arjeta që janë sonte me neve këtu. Pas kësaj sfilate do të kemi mundësinë me finalistët që përcjellin në një sfilatë me veshët e tyre, por unë i pash pak veshën për paskenë dhe të bëjnë një punë vërtet mrekullueshme që na bën krenarë që bashkëpunojmë ju. Geci autokton dërmari specializuar i çrinjeve dhe letrës dekorative zvicrane. Falenderojmë për mbështetjen dhe shtëpinë më të madhe të modës në Kosovë Menakon Gaxhelani, që i ka dhënë këtij evenimenti. Është Flora Geci Fashion Designer për koleksionet që sonte i shihni këtu. Rinesa SHPK, kompani ndërtimi në Kosovë me objektin e saj në Foundation. Në fushë Kosovë dhe së shpejtë edhe në lagjën ndryshme të Prishtinës, që ofron një rati dhe komoditet për të gjithë ata që zgjedhin të jetojnë në banesat super luksoze të ndërtuara nga kjo kompani. Mini Maximus, M Production, Trotec, fotografin Abni Selmani, Ada Diamonds, që i dha shkëlqim këtij spektakli përmes diamantave që janë vendosur në kurorën magjike që sonte kemi përpara, dhe në unazën që do të duroj për njerën nga vajzë që do të fitoj që mirë misë diamant. Falënderit Ulit për kontributin dhe njerë. Kusë të devinit madhe shqiptare në botë Rimura 4 në Zvicën, Luziana Peqiri, njësit veçan gjenin në veshët tradicionale me shumë glamour qërfron nga Luziana Peqiri në të topë, këto arti dhe tradita bëhen bashkë me qëllim që të ngjallin emocionet e veçanta për gjinin e bukur të gruas. Kreacion unike, moderne, me spikatit e antikes që janë dëshmi e artit të bukurës gjithmonë tradicionale. Falënderit shumë dhe Luziana Peqiri. Nëse vajzat po duken bukur sonte, nëse vajzat po shkëlqejnë me make-upin dhe flokët sonte, atëherë merit kanë studio e bukurisë Mime dhe Nora nga Struga. Falënderoj shumë që kanë ardhur sonte dhe janë për kujdesë. Për mua dhe për ne si Geci and Fashion Group ishte bashkëpunimi i parë në këtë studio të bukurisë. Por sinqerisht i sugjeroj gjithë ato vajzat nga Maqedonia që duan dukur në bukur, ti drejtojnë kësaj studio që gjendet në Strugë, në qendër të Strugës, dhe të shkëlqejnë në rastet e tyre të veçanta. Falënderimi fundit për sonte shkon për diskotekën më të madhe në Shqipëri dhe më vendi i qefit ku vajzat tona kanë kalu disa mbrëmje shumë bukura, Qinke Kavalli, që na ka prit dhe na ka bën një atmosferë mrekullueshme për disa net me radhë që vajzat aktohen dhe të kenë sa më shumë momente të bukura në këtë eveniment. Unë të kisha këtu vajzat që dalin nga skena për momentin dhe të kthehen pastaj përsëri në pozicionet e njëjta derisa juria të tërheqet për të marrë vendimin, sepse besoj tashmë veç kanë një vendim. Kisha këtu gjithë anëtarë të juris që dalin në një sallë tjetër në pjesën mbrapa, ndërkohë shikuesit që janë këtu i lutem për pak durim në ndikimin e një muzike të lehtë çfarë do të qoftë dhe ne kthehemi shumë shpejt me grupin e parë të çmimeve për sonte. Falënderit shumë që po qëndroni me ne. Shihemi shumë shpejt. Juria tashmë ka marrë shumicën e vendimeve, na ka mbetur një vendim të marrim skenë. Falënderoj shumë për juria që vini në pozicion sonte. Thank you.
Tanderi e qa? Tanderi Kajza që kanë kash profesor dhe kash regula. Ne, pa më kërko, fillojmë dhe veçmimet e para për sonde. Qmimi e para që do dorohet është veçmim që do të zgjedh ish gazetari dhe deputeti i tanishëm i Parlamentit Kosovës. Ai me disa pyetje për vajzat nuk janë përgatitur fare, nuk e dinë fare që do t'i pyesim, por do zgjidhet sonde mes inteligjenca. Mirë, ne ftojmë në skenë, siç e dëmon aktiv, siç e dëmon me shumë ide. Ta shohim sa bukuroshet tona janë gatshme të përgjigjen me pyetjet që Milaimi bën sonde, dhe sigurisht ta shohim sa janë inteligjente. Nëse nuk janë, do ta kenë mundësinë të vazhdojmë në kursa studimin e ardhur. Unë mendova që Iliri po thotë ta shohim Milaimin sa do dallë bon për të qenë deputet. Asnjëherë, jo. Tash është zëri po. Andaj, në çën se unë jam studiar gjysmë i mëshëm, gjithmonë shkojmë kontrastet, sidomos në Amerikë, ku e kemë atë mikun tema atje. Edhe në filma, edhe në çdo gjë në kontraste, unë si deputet gjysmë i mençur kam dëshirë një obod një pyetje të gjithave. Edhe është e vërtet që se kanë ditë që kena një bo pyetje, është befasi për ta zgjedhë mes inteligjencën që unë në bost përgjigjes, pastaj unë kështu përpara do të them kush e ka dhon sipas me. Sigurisht që ndajmi do të jetë që do ta vendos. Kush e ka dhon përgjigjen më të mirë. Nëse ju do të bëni top modele, do shkoni në botë edhe për shembull do fitoni 1 milion dollar. Kuj kishin pas dëshirë me ndihmu mas shumë të njërë? Për shumë gjatë jetës t'juj, kur ecë në rrugëve, kur shikon në televizor, kuj kini dëshirë me ndihmu në që se kishin me qenë të pasura? Kur në dhe i që? Për cilë, që ta kini mu përgjithë një të nëpytje? Dhe me thonë dëshira juj, kuj kishin pas të dëshirë me ndihmu, a gjyshes, a fmive, a njerëzve, të smur, a kuj, dhe me thonë, ti përgjithë si pas mendes të. Fëmijët që kanë nevojë për ndihmë, që s'kan prit, fëmijët të vogël. Mirëmbrëma, për mendimin tim, gjithë shpenzimet e mia mund të bëja për dikë që është i varë për të bërë. Përshëndetje, si e mirë që a faqë që plasë në mikrofon, e shumë emocionuar. Po t'isha e pasur, pasurin time, doja i jepja fëmijëve dhe personave me nevoja, me aftësi të kufizuara, familjeve që kanë nevojë, si dhe fëmijët, si dhe fëmijëve që nuk kanë një strehë. Faleminderit. Përshëndetje. Unë do doja t'ja jepja familjeve që janë në ndihmë, që kanë nevojë për strehë, për ushqim dhe për gjëra të tjera. Faleminderit. Përshëndetje, unë i dua shumë kafshët dhe si që dim të gjithë të më shqipri kafshë e buajnë shumë. Kështu që unë do të shpërdoja një shumë të mirë për ta për strejmorën e parë Shqipëri dhe për të shpërdoja ato nga tërtura. Përshëndetje, unë i kisha një mu në kareve si kam një vojë për bukë e për he. Mi mërëma, unë kisha krijuar një shoqatë për të varfrit, për të ushqyer të gjithë. Mi mërëma, unë do kisha edhe në gjithka për femë, me qenë se femë është mbetërisha bukurisë dhe duhet që i qëndrojmë pranë. Për shëndetje, edhe në ashtu si shoqët e mija, për njerës që ka nevojë që janë të varfër, edhe fëmijëve me sindrom Down. Përshëndetje, po ashtu edhe une kisha ndihmu të varfre, kush ka nevoj për para, për ushqem. Duket që kanë këllu me kopju, duket. Mirë mbrëma, sigurisht në që se do isha e pasur dhe kisha pyrar një spital për gjithë persona që nuk kanë mundësi financiare që shërohen, sepse vuhen gjithmonë për shoqata, kërkojmë ndihma, por shumica ndihme nuk e gjejmë. Dhe sigurisht do kisha bërë një spital në ndihmë të atyre që nuk kanë mundësi financiare. Përshëndetje, unë
ju kështë që një mund njërëve të varëfër, njërëve së drome ndamë, fëmive jetimurëve. Shëndetje, unë i kështë edhëm këtë dhuratë për fëmitë që janë pa prindë. Për shëndetje, unë ju kështë edhëm familjeve që ka nevoj për ndimë, që s'ka në shpimë. Familjeve s'ka mëre për gjithësi. Për shëndetja, nëse unë një ditë do isha e pasër, atëherë do t'ju ndihmoja njerëzve të gjithë që ka nevoj. Mirëmbrëma e gjitha, nga që për qenë mjekësia dhe gjithmonë kam dashur të bëhem doktoresh, mendoj të studioj për mjekësi dhe t'i ndihmoj gjithë ata që ka nevoj për smundje të rënda, dhe më thonë leukemien e kësi smundje që nuk shërohen letë këtu. Atëherë, si pyetja e imit ishte që ta shërohen me një milion. Tu nuk ke nevojë të studiosh sepse keni milionera, po. Në ato një milionera, çfarë do të kishe bërë? Sigurisht që do të kishe ndihmuar gjithë ata që kanë nevojë për shërim. Okej, faleminderit. Përshëndetje, kisha ndihmuar jetimat që s'kan steak dhe pikërat. Si zdoj për përërë shëtona e në shumë homane, nuk përstej që këshim bëgjë të akloqë, a thani këshim hajgju me roba, po në të për përësori. Shumë falenderit, nësë pari ju falenderoj për përgjigjen, sëpse më mërmenja që jam deputeti vetëm edhe në Kosovë dhe në Shqipëri, që arsyja pëse kam hyunë në politikë, kam doshtë që në gjdo fshatë, në gjdo qytetë, në gjdo lagje, në Shqipëri e në Kosovë të shonë ka një qerdhe për fëmi. Tani, dy finalistën mes meje shkojnë, gjitha këni dhonë përgjigje, do më thonë, në te që unë e du, për fëmi, për gjitha. Ajo që foli për kafsh, qëla ishte për juve? Bravo, gjashti, prandaj të thash në finale, edhe unë i du shumë kafsh, bile kërë më tojnë nga njerë u pokali je, e ndi si komplimentin ma të madhë. Sëpse, Duma i njeri që e ka shikimin e qenit, në hatjen e qenit edhe një rëzileku në kalit. Me rëzhu para kalit, kur njetë nuk të shkerë. Shqiptarët me rëzhu, me pos prapanic për në kam të shkerë. Ok, tani, une në mes teqët edhe gjashtit, ti ke qenë ma e kompletumja. Ilej, përmendoj një abon dhe pyte këtë në dyja dhe një pyte tjetër, finale. Ok, da te teqët edhe gjashtit dhe alin për para në skerë. Dhe një dyja këtë në për para. Edhe, tash, unë e kam një pytje për femirin e juj. A me ndoni që këni pas një femiri të lumëtor në familjen e juj, me ajti prindë këto, vetë e mami nga në shqerë, edhe mund, në papi konsh, në punë. Oke, te i ke prindë këto, oke, a pytje ime është kjo. Unë me ndoni që bazamenti jetës njerivt janë familja, prindre. Këni pas jetë të mirë, harmonijë të mirë, shumë të mirë, apo si për qëpërru në femirinë të anë? Kjo ishte në mërte një pytje shumë e bukur. Unë mund të them që nuk kam pas prinder, po kam pas një shoqe shumë të mirë dhe një shoqe shumë të mirë, po pas për mamën dhe babin. Dhe... Dhe mund të them me një fjallë që familia ime është e me këllushme, dhe ka qënë në këllfar, ka qënë e me këllushme. Unë në fëstin tim kam qënë në më e madhja, do me thëmë që mija i pari lindur, dhe kam marrë shumë dashuri me që gjithë, dhe nga fisi babit, dhe nga fisi mamit. Duk e qënë fëmija i parë, kam qënë shumë gëzim, shumë ndryshim në jetët e tyre, gjithashtu dhe fëmirin time e përjetova shumë bukun, duke marrë dashuri kofëm nga gjithë. Kam lindur mes të bukurës, jam lindur mes të bukurës, kam kaluar shumë gjërat bukra, nuk do të shohi asgjë aty. Të dyja që gjithë jeta ime të ishte kështu. Kur nuk më kam thënë jo për asnjë gjë. Faleminderit. Shumë faleminderit, unë jam shumë i bindur që ti je student shumë e mirë. Dhe të më bosh këtë starë, të ta një opështu të lëmin.
Po, na dy jemi më afër shkencës sociale, kështu më afër gazetarisë këtu. Është vështirë me zgjedh, po unë më thon mes një konkurrence shumë të fortë, mes inteligjencës sonë të këtij. Andrej, Ima, të marrë dhe shërikën. Mes inteligjencës fiton një bursë studimi në vlerë për 1200 euro në kolegjin AOP, po ashtu një bursë në vlerë për 300 euro nga Menakon në Gjela. Ashtu me qëmi në radhës, është shmimi modelja më mirë shqiptare për vitin 2019, për ndarë të shmimi fitojmë në skejmë fituese në këti qëlimi vitin e kaluar, Kosovara Alimia i vend nga Suedia, është modelja Gecen dhe shumë grupë, dhe e pajtë dërën shumë të sotë që në një neve këtu. Atër, modelja më mirë shqiptare për vitin 2019 është vajza me numërin? 17. Artemisa Fela. Është një vajzë, një qëmim tjetër në këtë spektakl, është një vajzë që është përzgjedhur nga fotografi Yuna Viselmani, fotografi zyrtare e agjencionit tonë. Ftoja Viselmanin skeç që t'jap të qëmim, që gjithë më shumë modest, por që t'kojmë skeç sa. Atër, Miss Fotogenia për vitin 2019, është vajza me numërin? 2. Për të nga bashkët. Rime Frutina. Atër, desha të cekë dhe njerë që gjitha vajza që marim të shmime në këte eveniment, përveç dhuratat shumë të që të të marim, kanë me një burë studimi, kanë dhe i shumë, kanë me një burë studimi në dhe për një një që njerë gjithë cila në kërdejgjën ardhë, me preashtim të këtuzës i në ardhës sonde që do të ketë një burë së plotë studimi 3600 euro vlerë. Shkojme që në radhës është qmimi publikut. Dhe mes publiku për vitin 2019 do të ndaj zëtëriu nga StarTex Agronin. Mes publiku për vitin 2019, kush është? Vajza me numërin? Në. Vajza me numërin, në Sabrina Hyseni. Është një qëmë tjetër që do të ndohet sonde është Miss Press, vajza me cilën janë marrë medjet më shumë, dhe këtë qëmim e fiton një vajzë nga Mitrovica, është Djeca Ameti me numërin mi. Ajo është që dhe maturante a vitit në përvjetja dhe ka marrë një vëmendje shumë po dhe tani kësi maturante, shpesoj që të vazhdoj studimet në kolegjin AAB, urim me Djeca. Kush është vajza me legon dhe sonde? Vajza me legon dhe sonde është... Po përndarë dhe shmi do të stoj një femër shumë elegante. është nan, por shumë elegante. Rënitona Zeneli, misë shqiptarë, misë pretresha shqiptarë do t'i i sonde, misë petarë, misë shqiptarë në pot, përndarë shmimin misë eleganca. Në mërëma tona? Atërë, kush është, cila është vajza që do t'i doj këtë shmimin misë eleganca, me numërin? Numëri 6. Vajza me legate me mësë shqiptarë në bërë, është Diplona Peçaku. Mësë eleganca i takonë një kurorë, sepse ta bëjmë tamam elegante për sonde.
Cila është vajza që sonde ka busqesh pa jush më smje? Dhe më njës busqeshe. Kush ta Ina? Ina. Bravo. Ate, njës busqeshe për rritin të një në të mjë dhe është Ina Cahane, me nëmën të të. Ina, se zhukët të të bëjqëmi në sonde. Ande, Ina? Mes interneti, cila është vajza që është marrë më shumë me internetin, këto kohë na ka promovu më shumë, ka bërë më shumë share. Për të ardhshme do të thoj, parokieri nëse frizeri më të mirë shqiptar në botë, është dhe frizeri zyrtari modeli më të famshëm në botë, shumë emra të bukurisë botërore rregullohen te ky njerëz që do ta dash sje. Është i thënë Mullali, u është Grau Veci, por qëtën e Las Vegas, dhe ka serinë të dilë në gjithë botën, në modelë nga gjithë bota që punën në tokë. Atër, misë interneti për vitin 2019 është po euror, euror asni. Andrej qëmë. Për po njësë. Andrej qëmë. Një qëmë tjetër shumë i veçanë sonde, në dërshmimit më të veçanta është edhe qëmimi misë diamant. Qëmimi misë diamant sonde do ndohë nga Dula Livi, presidenti Ada Diamants, është një nosë në lirë 5 euro me burë të qëmuar, që sonë të dërohet për këtë fituese, është që në është u nosë me certifikat, me lirë të caktuar që dërohet sonë. Dëftojmë Dullin që ta jep të u nosë për vajzës të citoj shkimin njës Diamants sonde. Atër vajza që të citoj shkimin njës Diamants është vajza me numërin, Lavdia Hajdari me numën 12. Vajza me numën 12 është i duhe se qëmi të pështë diamant. Vërëm e Lavdia. Andrej që nëmë. Është një qëmim tjetër, misë një cëtia që ndohet sonde, këta qëmime ka ndarë vajzat me votimet të tyre për njëra tjetërën, vajzat që ka qenë me shëqrushme gjatë këtyre netve. Misë një cëtia për vitin 2019 është vajzat me numërin 10, Algenita Abdeur. Rëjmë Algenita. Njëqim tjetër që ndohet sonde është një nga bashkëpëtori një tradicional diskoteka më madhe shqiptarë në botërin ura 4 në Zvicër, e cila ka hapë dyrë gjithmonë për vajzat tona, për kërroshë ku kemi pas evenimentet tona në Zvicër. Për të darë të shmim, unë eftoj Elton Adhen, tjetë të menetiske. Vajzë që do të marë të shmim, eftoj 300 euro para kesh, 1200 euro është një burë studimin në kolegjin AAP dhe 300 euro djerë një postan nga shtëpja modës Menakon. Misë Nora Kater, për vitin 2019. Merlinda Bajram. Merlinda Bajram është vajza fituese e Misë Nora Kater. Shkojmë drejt fundit grupit para çmimeve. Nëse Gecian Fashion Group kemi rezervu drejtën tonë që jetën tre vajza që tjenë pjesë e Gecian Fashion Group dhe për ndarë të treqmimu në fëtëjnë s'gjenë njërë ndër bashkëmëtorë tona të para që është në evenimente tona, ajo vjenë këtu me ne, sonde, në jurin, është Gjuljeta Kuqi, një tërktare, një shmordjele dhe një gjeshë shumë një agjësionit tonë. Vjenë treqmimi që të ndarën shumë shpejt për Gecian Fashion Group Models. Vajza parë që vitëm të qëmimin Gets & Fashion Group Models është vajza me numërin? 15. Qëndrejsa Mjojina është vajza parë si modelja e Gets & Fashion Group me një kontrat një veçarë pashkëpunimit. Të eftojmë shumë shpejt dhe dy vajza tjera, atërë, pospostohëm këtë pjesën tjetër këtu. Vajza tjetër është vajza me numërin? 7.
Edhe sa dita është, dhe sa tash grupo do të zgjidhet në një program në çfarë na dizoni popullës. Po ashtu sigurisht do një herë tash një burrë studimi në kolegjin AP. Vajza e fundit të grupit parë që fiton çmimet. Ngjecë nga shumë grupë modelës është vajza me numërin? Së dhe numëri 4. Melisa Zhuta. Melisa Zhuta dhe tjerë modelin e ngjecë nga shumë grupë për modelin në ratë. Zhuta Pandevçon. Do të vazhdojmë garen vetëm 10 vajza, 90 vajza ka këto vajza që këshimin në skepë. Dhe të vazhdojmë garen për finalën e madhe dhe po afrojmë drejt fundit për këti evenimenti, drejt qënimit të madhë, kush do tjetë vajza më bukur shqiptare, dhe të kuptojmë pas pak. Vajza parë që vazhdojmë garen për në misë shqiptare në botë është Melisa Zhuta. Vajza aty është Berna Kalisi. Që hynë në gjysën finale. Vajza 3 që vazhdo në gavarën për në finale është Sabrina Juseni. Vajza 4 që vazhdo në gavarën për në finale në madhe të visë shqiptarën në botë 300 të madhë është Viviona Picakuru. Vajza tjetër që vazhdon garën për në gjysmën finale është Aurora Hasani. Konkurrentja e radhës që vazhdon për në gjysmën finale është Altrina Kiçina. Ina Cahani është vajza e radhës që vazhdon garën për në gjysmën finale në shqiptarën e botë. Grupit e gjysmë finalistëve të listës shqiptare në botë i bashkangjitët edhe Frontina Gashi. Vajza tjetër që vazhdon garën është Labdia Hajdari. Këti grup i bashkangjitët dhe vajza nga Lezhë Artemisa Koja. Vajza e para fundit, pak që vazhdo në garen për në finalin e madhe, sepse që nga 2 vjet që kam vjesë për juria tjenë që finaliste, është Adjenita Avdiu. Dhe konkurentja e fundit që vazhdo në garen për në gjysë finalin në misë shqiptare në botë, është Klea Tuta. Këtu e në vajza finaliste, gjysëm finaliste, cila të vazhdojnë garen, shpojnë të lirojnë skenën dhe të bëjmë gati për sfidatën e fundit, dhe sa ne vazhdojnë pak me një grupë muzikës nga DJ-t, sa të vajzat të relaksohen dhe publiku të ketë një pauzë shkurtër. Andaj shumë. Sjerin e fundi që të bëjmë për sonde. Une kisha dasht në njerë të ndrej sponsor dhe këti evenimentit si vënd mundur që ne t'jemi sonde s'bashku këto dhe vajza tona t'kin ka shumë edhe të botët që t'jenë prezent në këtë gardë të madhe bukurisë shqiptare të organizuar nga Getsen Fashion Group me Selinë e Kosovë. Sponsor media i këti evenimenti është Radio Televizioni Kosovës që të bëjmë transmitimin e plot të këti evenimenti. Ka ndrejmë shumë për krajën dhe mështetjen që kështë një dhe një parendim tjetër shumë special dhe shumë veçantë është për Hotel Tirana International që ka për të mundur akomodimin e vajzave dhe një parendim edhe më të veçantë për përnarën e kjetë i Zotin Ram Tjeci dhe cili për një me rrallë për nëse për të nësarë shetin Shqipëri e kemi një adresë sigurt ku ne ndihemi komod dhe vajza tona respektohen maksimalisht nga stafin mrekullueshëm i këtij hoteli. Andrej Ram, shumë andrej për kërkare. Kolegjimi madhë në rajon ARP
start text në Gosnivar. Shtëpia modës Arjeta, Gjeci autokton. Shtëpia modës Menakon nga Gjelani. Flora Gjeci, fashion designer. Lal Trapotilja, Renesa Shëpërke, Maximus, M Production, Trotec, Amin Selmanin, fotografin. Falenderojmë Ada Diamants, Rinona Kater, Luziana Beqiri, Studio Mime dhe Elora, Qimë Kavalli, dhe një falendim që arroa më erë të bëjt për Luziana Beqirin është për tukin e vajzës sken, për tukin që dhe vajzës që përjep dhëratat në për vajzat të kuese. Luziana për që mojë për përkërushme në të to, për qëta to që duan tukin edhe moderne dhe tradicionale, iftojmë të vizitojmë Luziana në të to, me serinë dhe to. Atëherë, pa unë përko, do të ftoja vajzat në zviratën të të fundit, me veshje tradicionale të dizajnuar nga shtëpia modës Arjeta, cilë tash një regjurë prezent këtu, me një staf mbi 60 punëtorë që punojnë non-stop për fermat në Kosovë dhe vetëm jo vetëm në Kosovë që ato duken bukur me veshje tradicionale. Emri së bukur dhe suksesit ta më herët Arjeta, të shohim çka kanë sjellë sonte këtu në skenë, me do në rritit duhe ja i presim vajzat finaliste. We'll be right back.
Andaj shpjegoj më së jeta që bëhet këtë punë kaq më gëllueshme dhe vajzat po shkëlqejnë sonte nën veshjet tradicionale tonat. Sigurisht ndjerë falënderit studion Nime dhe Nora nga Struga për provimin e dobët të dinë vajzave. Pa umbër po, unë do të ftoja në skenë edhe tre bashkëpunëtorët e mia për vite me radhë të cekat disa herë, Rendona Zedelin, Gjerita Kuqin dhe modelin të mirë shqiptare, Kosovar Animi. Na së stojnë bashkë me Alessandrën në Qime. Vajza e parë që shkon në finalen e madhe dhe vazhdon garën për çmimin e madhe të mes shqiptarëve në botë është vajza me numrin 14, Bena Kalisi. Janë çdo tjetër 7 vajza që do të zgjedhen për në që do të vazhdojnë garën për finale. Vajza dy që vazhdojnë garën për finale është Frontina Kashi, numri 2. Vajza tre që vazhdojnë garën për në finale në madhe është vajza me numrin 16, Katrina Keqina. Katrina Keqina është vajza që vazhdojnë garën. Vajza rrë që vazhdojnë garën për finalën e madhe dhe çmimin e madh të vitit shqiptar në botë është vajza me numrin 8. Ina Çaj. Vajza tjetër që vazhdon garën për finalën e madhe është vajza me numrin 12. Gafia e Bajit. Vajza tjetër që vazhdon garën për finalin e madhe dhe të mbisë shqiptare në botë është Adelisa Kora, numri 12. Dhe vajza fundi që vazhdon garën për finalin e madhe dhe mbisë shqiptare në botë ajo vjen nga qyteti Strukës, Melisa Zhuta. Këtu janë top 7 finalistët se da presin moral për qmimin e marrë. Nuk do të lejojmë dalin nga skena, do vazhdojmë direkt. Vetëm ljusë së postohen pak në ropa. Vajzë atjera, falenderit shumë për besmarin. Shqipë dhe atjera suksese, falenderit shumë. Që ka në emocione, si më njeni? Shumë emocione. Po ju? Në emocione. Melisa? Të mbriden. Bon e veden. Pa Melisa? Gje emocione në skene, dhe se të mos emocione që tjetë në njësë. Si me qëtë është këtë njësë e këtë? Ina? Gjani të shumë për shumë të hemë. Jo, në për shumë zhama në bërë, a do të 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 qëtë sotë. Prandina? Shumë emocione. Shumë emocione, Prishtina. Shoqërësia dytë e misë shqiptare në botë, e cila tashë njerë përveç bursës studimit, fiton kontratë një veçarë me Gets & Fashion Group, po ashtu një dhuratë në ndjerë për 500 euro një fustan nga shtëpia modës me Nakon në Gjilan. Kontrata me Gets & Fashion Group e thashtë dhe me erë përcakton angazhimin tonë që të, ne të bëjmë me këto vajza modele ne, për, në promovimin e tyre, jo vetëm në Kosovë, Shqipëri, por edhe në rajon. Si që din, Gets & Fashion Group ka kontratë me Istanbul Fashion Week, me Mercedes-Benz Fashion Week në Düsseldorf dhe në shumë agjensi tjera të podrore. Kësa i ere kemi edhe jetoni këto, i cili do të përzgjedh një vajzë ndërkohë,
për të angazhu në Amerikë në angazhimet e ti që i ka dhe atje. Falemderit shumë. Shoqërësia e dytë e mes shqiptarja në botë, për të ndarë këtë shërit, unë eftoj Gjuljeta Kuqin, të më afrohet dhe tjetë afrë me, po ashtu të marrë dhe kurorën dhe një dhurat aty. Më pëlqen Milan me emocione, kështu se. Jo se zmoj më gut, më edhe më gut. Falde e Gjulli. Atërë, qoqruesja ty e mes shqiptarja në botë është Ina Cahani. Shkoj me shoqërsën e parë të misë qitarja në botë. Ajo vjen nga qyteti shqiptar i Shkupit, Pirina Kalisi. Të kam parë qenjën e Pirines për e Ilona Zirelin në skemë. Pashtu, një kurorë për Pirinin dhe një dhurat nga shtëpia modës me në kanë. Atërë, kush do t'jetë misë shqiptarën e po tëtoj vajzat të afrohen? Atërë, misë shqiptarën e po për vitin 2019, që du t'baj kurorën për një vit me radhë dhe dhe pëtërzoj sërish pas një vitin, një kurorën e vlerën pi 10.000 euro, e së të lisur me kur të shmorë për Ada Diamants, me sy për i rupimi dhe me një flakrim 24 karatë, urojmë që ta trajtoj me kujdes, sepse besoj që e mëriton një kororë ditë për trajtojt me kujdes. Mis Shqiptarja në botë, për vitin 2019, është vajza që vjen nga... Aje vjen nga Trenica, Altria Kicina! Kosovare, Halimi, të japë shëritin dhe kurorën në dinamikën e muzikës dhe në ndarë të gjithë të uaja. Artina Kicina që e dhe të nërë të shqiptare e mundës urejt në përrasi të nësisht kujtë që shkonë nuk e që i dhe të gjithë në kurorën. Ne përnajnë një diqka me gjithë juve këtu që jeni, me qënë se vajzë o zhëllë misë. Pytjen kër e bona si e ndinë vetën me urritë me prindë. Kjo e ka pasë patin si shumë fëmi tjerë të Kosovës, e së dëmës zonës Drenicës, që në moshën shumë të vogën, babën i e kanë burgusë për krimet luftës atere, ministrat e unë mikët. Që që është rritë pa babë, për sante ka babën këtu, e mami, që që une gjatë ka urem nga shpirëtë. I dhirë vjecën falinderit shumë për këtë spektakl të askurë. Ne falinderit ty shumë që je për krane shdithmon, me misë shqiptarë në botë, me Radio Televizion në Kosovës, me sponsorët tanë, me shtëpinë e modës Arjeta, me bashkëpunëtorët tona
Kosovarën, Redonën, Gjulin, Jurinën dhe Rume, Radio Televizionën e Kosovës, Monitor Gjeci dhe Miss Shqiptare në Bord, juroj një natë këndshme dhe falenderoj shumë që ishim me ne për gjatë një emisioni. Shihemi në Miss Shqiptare në Bord 2020. Mirëpafshim.